Se unë bëj edhe tretmanet ftyrës, a din edhe për meshkuj, e sene. Kejt klientelën e vetë, femna meshkujt, fitnessit, kejt me ka. Apo din, që me thonë, s'kena pas shumë kohë që jena njoh, po qaq shumë jena lidhë shoqnisht. Jam çudit se tasha, kush aja? Te ti. Te unë e valla nja katër qika, po që tash ti i kum lënë pauzë puna këtu, se klientët nuk kanë siguri, akoma po dim prezente, sene, me këqyrë sene që janë. Tash lënë në pauzë një herë, ashtu kështu në dhjetor, kum qelë sezona s'është hala, kështu që step by step. Jo, ballë. Tash ti e di që janë qirojat atje, për një kat, e lemu me pas të në atë vend. Ka katë e morë një kat? Veç një kat, a? Jo, 5 kat e kam. 5 kat, a? 5 kat. Shumë. A? Ja, vllau, vllau, vllau. Ja, unë në Prishtinë. Ti ki pas venin? Ja, që aty unë, po vllau. Ka jetu në Prishtinë të ashtë A ka ra më shku në estetik kësaja? Po, i kum bo make-up, plus rot, ka nejtë si zoj. Okej. A ju ka ra më njoft ma herët, a veç kështu? Shpejt. Që atëherë kur më ka shkru një Mi ja rrit. bo një kështu. Edhe tani na ka pëlqy muhabeti, kena Ama pas një kështu dy si një tri dalë me taku, me përka, Jo, jo. si një dalë. Unë do Vesa nga bashkëshortja, kupton? Ti je shumë i vogël edhe në karakter. A kupto, do ta lash gojën kur të përmendesh emrin e Vesës. Vllai, Dhe Jo, ko, ti je se do të thotë, ti je 40 vjeç. Fistanat nuse. Të dalin në portalet, por them ato që na ke thonë ti këtu, të dalin pra portalet që ndahet Vesa nga bashkëshortja, kupton? A di sa i vogël je Më ti? vjen keq valla, tash. A di sa i vogël je ti? Je, jam i vogël e vërtet. Unë edhe tekste kongësh i kom me situatën Jam i tate. vogël, por me ambicie të mëdha po. Urime për ambiciet e tuaja. Kam unë i gatilit që nuk e di a ke gjuhë. Jo, nuk e kom një gjuhë, ma kno ti. Ja, s'ta kno. Se ti i kno bukur gjitha këto kongët. Ti e ma vetëm për gangster. Profesor muzike gangster. Qa kulture i jep aty në kalamojve që i mëso? Jam artist valla. I mësoj më kalamon mos e qenë. Qa kulture i jep fëmijëve që i mëso? Mos e qenë si ti. Ja, Ti je komplet robi më mistrec. Rregullo mikrofonin. mësoj kalamon mos e qenë. Ti je një 24 vjeçar përveç se mos pëlqen si mistrec ti, edhe wannabe gangster. Përveç se mos më qenë si ti, që është gjë rëndë, se në jetë nuk Ti që vje edhe thu kështu na bo kështu deklarata gangster, Vllai im, ti nuk je vllai im, gangster. Gangster the ti dy herë Ti ma je ke thonë, po herën e wannabe. tretë. Unë po ta them publikisht. Ta thash dy herë ma gjashtë ke thonë, Ma ke thonë dy herë. Ta ka toleru produksioni herën e parë. Kësaj radhe nëse nuk merr masa, do marr masa vetë, nëse përsëritet herën e Do tretë. marrësh masa vet, po më Ti, unë kërcëno nuk kam marrë live. të mund ndjej kërcënum nga një palo artisti puna jote. Okej? Që ecën mbas arritjeve të grus. Ti po Të më vije zor, Dagu. ti po më kërcëno Vije kështu zor. live tani kështu në sy të Vllai, gjithëve. të vije zor, mos piço vetat. Problemi është që ti me mu nuk ke pikën e shancit, Anduel. Ti me mu nuk ke pikën e shancit. Unë ta kom dhënë vëmendjen. Hiqe kufit apo hiqe kufit. Unë ta kom dhënë vëmendjen edhe duhet thush faleminderit. Por ti Të tha faleminderit, je ti unë në gjyve nuk thanë fal, je Anduel. wannabe gangster. Wannabe gangster. Dhe tipat si puna jote, po ta deklaroj këtu, unë i haj mjes, drek, dar. Mut ham gjithë drek Si gjithmonë i kom thënë, po në rast se ti je mut atëherë, Jo, jo, ti ashtu duhet po, jesh. Po, Atëherë, ham gjithë drek dark. ashtu e konsidero veten, atëherë është problemi jot, unë nuk të quajta gjithë drek dark. Unë nuk quajta më vje keq. Unë po të të kisha as një jetë, jashtë tash nuk do të isha marr fare me ty, as nuk të hedhi syret, po sa me bazë ndajm një kështu. Problemi është, Unë o Big problemi Basta, është që arsyeja pse ti jam e këtu ku jam, veten- arsyeja pse jam këtu ku jam, dhe jam ky që jam është që nuk i lepijem kërkuj një jetë. A kupton dhe e kam këtë gojë e kam të lirë gjithmonë. A kupton dhe është shumë e rëndësishme. Dhe ti mua ato kërcënime që mi ke botur me kërku falje me patjetër, Dhe me po ta them edhe patjetër. i gjë tjetër. Me patjetër do më kërkosh Po ta falje se them nuk edhe ke i gjë ku shkon. tjetër. Je pa kërku shumë i falje, si vogël artist. që të kapesh nga Je fjalët. artist, je artist, palo artist. Ti Do të je kërkosh shumë i falje vogël me që të kapesh patjetër. nga fjalët, Ti që thu Anduel. bëj artistat e ri dhe ka shumë si janë si puna jote dhe më vjen shumë zor ta them. Mu më vjen ka keq që shumë ti ke nevojë janë për si puna mëshirën jote. time sepse ti ke Kam nevojë për qa? Për mëshirën time sepse mëshirën ti tënde. duhet të jesh lojtari vetëm mëshira edhe t'ja jote? dalësh ve. O bo. Ku bo, mëshira bo, jote? Bo bo. bo. Ha ma drejt mëshirën tonë, o vlla. Ti si e gangster O vlla, Ti o nuk je vlla, jam gangster. lart, unë jam Ti je lart. Kalamo. Unë kam ardhur, unë Ti je kam ardhur fëmijë. nga vujtja, unë kam ardhur nga vujtja dhe vujtjet e mia, vujtjet e mia disi janë bë, vetëm shkallë për mu ngrit, bam. Edhe sa kam pas si puna jote unë? Servila intriganta, Madonna. Ti Edhe gjithmonë i kam je- fut nën kamë dhe jam gjit. Ti Va, je- va, va, va. Ti je va, një fëmijë va. mistrec. Mis fi, o më çaj hallin ti. mu, Edhe je o, një më çaj hallin ti mu, o gangster vlla, o wannabe. vlla, o vlla, unë jam, shiko. A di çfarë do të thonë wannabe? No, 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 no. Ta shpjegoj edhe no, një herë çfarë do të jo, thonë no, wannabe. No, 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 unë nuk Ta kam. shpjegoj, është dua të jem. Dua, kështu ke qenë ti, kështu ke ecë, Ashtu, a? ti Vdiq ai dhe je i more emrin, a? gangster wannabe A? quhet ajo. Vdiq ai dhe i more emrin, si ishte kjo? Edhe ka pas edhe ikon këtu A? pagu, shori wannabe Ja, e thug. nuk di Qerri do më bo fal, Gangster. Nuk fal vetëm shqip. Po duhet ta Se nuk mësosh. lejohet të me fol, nuk Duhet lejohet ta të fol. mësosh. Jo, unë thash i titull konge, po që nuk lejohet gjuha huaj me fol, që ta Ah. dish. Se Dhe- ka herë anglisht, po nuk lejohet, më vjen keq. Dhe ti ta thash edhe herë, ti pasi puna jote, Zotnia, Ramet pas, vdiq edhe i more emrin, kaq artisti madhi, a kupton? Vdiq edhe ja more ti, e kupton se sa ti je wanna be, pra që do të bëhesh, a kupton? A kam tek ne kush e ka Je Ja, ja, thuja, thuja, Ti- thuja si është historia e emrit ta, se Anduel. vetë ma ke thonë. Vetë e ke thonë. Anduel, Vetë e ke inshallah thonë, tu vdiq, realizofshin prej disa- ëndrat, prej edhe disa shko vdiq shif njëri, a kupton, ëndra, shko fle edhe o, shif vlla, unë s'jam ëndra. imitus. Vllai, unë Inshallah nuk jam tu, imitus. inshallah Është tu edhe shtofshin meritën po edhe flas tu me ty. realizofshin ëndrat. Unë edhe meritën flas me ty vlla, nuk jam imitus. Por Vllai, nuk jam ëndra imitus. jote është shumë e vogël në krahasim me ëndrat e mia, se unë jetën time i kam Ti si realizu që askushi- gjitha Po me nim ëndrat. ku i ke realizu, kot me pyet. Ti Kush ka nimu pak? je Kot, kot, po për informacion. një fëmijë Mos u skuq, një mos u skuq. stres. Kush ka nimu? Ti je Kush një ka nimu? stres. Kush ka nimu? Ti je një stres. Kush ka nimu? Kush ka nimu? Ti je një Thuj kush ka mistres nimu vlla? Kush ka nimu që marrin ti këtu ku je? Edhe mrena dhe Vaj, jashtë. kush ka nimu po marrin bën këtu ku një je? çuditje Nuk ma, jashtëzakonshme. e, unë un gjithmonë ta kam palut, kam lënë pa tekst. Sigur e bëj gjithmonë. Je shumë i Problemi vogël. është Anduel që ti duhet ta vlerësosh Je shumë i faktin. vogël. Je shumë i vogël vllai, më vjen Ke keq. drejt, ke drejt. Shumë i vogël, më vjen keq. Ta paloj gjithmonë e gjithmonë kam lënë pa tekst, se je je ngatruar persona gabum. Unë s'ta kam dhënë mundësi me qenë viktima si si që ishte Eroni. As një fjalë s'ta kam dhënë, më sy gjitha. As nuk kam mëshirë për njerëz si puna jote. Pritë kur të vi mundësia. As nuk kam mundësi, as nuk kam mëshirë për njerëz si puna jote, vlla, e kupton? Pritë kur të vi mundësia. Fare, fare, fare mëshirë, fare. Shofim. Fare vlla, me mu mbyll mu dyrt, me mu mbyll mu dyrt prej teje, po jo moro Big Basta, nuk me mu mbyll mu dyrt prej teje nuk është është Tani ti e zgjedh vetë rrugën tënde. Për kundra di se unë ju dal kundra njerëzve si puna jote dhe ajo derë që më hapet mu do jetë derë e madhe vlla. Okej, ajo derë që më Inshallah, hapet mu do jetë derë. inshallah. Jo inshallah, si zemra jote është e zezë, nuk është të thonë inshallah, po inshallah jo i të thonë me zemër. Me me gojë të thonë Ti po tjetër del- gjë, me ti po zemër. del në konkluzionet E e pam, tuaja. E pam, e pam, jo më jo, s'po dal, po tham atë që pam. Një artist i ri ti që bën artistat e ri. E pe ç'a bën apo jo? Një artist i ri Po, më që fal ishte një mundësi sekondë, shumë e madhe për te. O, Sigurisht mundësi e madhe për mua që ta Anduel, tregojmë mësohu me veten. folje. Që ta Tani- tregojmë veten se kush jena ti ç'a ban, pap, jo pret ëndrat. Po kështu je ti dhe ka shumë si puna jote, më vjen keq. Më vjen shumë keq. Pret ëndrat. ok. Edhe qoshin beku ato artista që e bojnë me shpirt. Edhe për kulje, për gjithë ata që e bojnë me shpirt dhe nimojnë një artist të ri. Okej? Patjetër. Patjetër. Realiteti vret, po ti si ai artist, ta dish. E dëshmove dje. Unë e dija, ma, unë e dija që kur, a din? Ti aq i vogël je sa Unë që dija ke që nevojë kur, për po ti më ty mëshirë, me po kthy pak, e, mëshirë për ne po s'ka bëj me, ritëm, ta dish. nuk ka me, Po bëj ritëm me wanna be me, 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 ty me gangsters. kthy pak, se nëse nuk flet do, s'di me fol, po s'ktheve. Po, Unë- po, po, tunu, bravo. Duel, jeta Hopa, ime, hop, jeta hop, ime është shumë hop, më e madhe se hop, sa jeta jote. Hop, hop. Po Aq normali je vite sa i je ke 20 ti, vjet më mos aq vite sa i ke ti jetë, unë i kom art. Ai sa kam unë jetë ti i ke art. Po çfarë arti? Çfarë arti? Me Po të le ty të gabosh. Vllai, me dal me dal në konkluzione që portalet më thonë, unë nda Vesa nga bashkëshorti është nuk e di çfarë mund thot, çfarë mund të them për ato 21 vitet e Duhet tua. ta lash gojën. Mos të e kam la gojën, Se për ke ne për ne gojën po shumë flas. të pisët. E kam la gojën, për ne po flas. Ke gojën E shumë ke të sjell pisët. tu, unë ta kam thonë mos të të vije keq. E ke sjell tu valla dhe Ke mos të gojën vije keq. shumë të pisët. Jo, no, no, no. Edhe duhet Ta marrë vesh kërkosh krejt falje shqiptaria publike. çfarë njeriu je. Negativi domethënë më i madh, intrigant, servil, gjitha i ke. Intrigant, servil, ti gjitha i ke e moj pak me shnet. Qa gangsteri është. Moj pak O, me shnet e zoti pi me madhe. shërbet. Moj pak Ku me je, shnet mor, e o pi me gangster i shërbet. vogël. Moj pak me shnet e pi O, me qeri shërbet. Tash vogël, o fute gangster. bishtin shal e Ika. largo. Fute ti bishtin Vazhdo, shal e largo. sa herë më Fute përmend, ti bishtin më shtohet shal e llogaria largo. bankare. Yeah, yeah, yeah. Ciao. O pederast, po s'pa ban mu kështu. Ciao. More vesh, okej. Po s'pa ban mu kështu, Nuk puqi e ke puqi me mu, jo. shansin me mua, Anduel. Puqi puqi me mu mos Nuk e mba, ke okej. shansin. Pederast. Ashtu. Ja palova! Ja palova dak, ma boni shumë gisht. S'ka daku, ta marrë vesh këtë shqiptaria.